Një shërbim i ri ofrohet tashmë pranë Bashkisë Korçë, hapet zyra e migracionit, diasporës dhe pakicave kombëtare. Kjo zyrë do të ketë në fokus identifikimin e diasporës, krijimin e urave lidhse nëpërmjet shkëmbimeve kulturore artistike, por mbi të gjitha fuqizimin e rolit të diasporës dhe forcimin e bashkëpunimit në zhvillimin social dhe ekonomik lokal, përmes identifikimit dhe nxitjes së diasporës influente dhe të interesuar për investime në vendlindje. Në bazë të memorandumit të vitit 2020, i cili unë nënshkrua midis shumë palëve, Ministrisë së Brendshme, Ministrisë së Jashtme, Shoqatës së Bashkive të Shqipërisë, Ministrisë së Diasporës në atë kohë, u vendos të krijoheshe një plan veprimi. Ky plan veprimi do ishte nga vitit 2022 dhe në 2025 dhe do të ishte bazat për ngritjen e strukturave në të gjithë pushtetin lokal. Ne kemi punuar rreth një vit e gjysëm me këtë plan veprimi dhe në datën 10/2/2022 u aprovua nga Këshilli Bashkiak dhe ne nisëm si zyrë të frekuentojmë. Zyra jonë ka tre pika bazë, tre shtylla bazë. Kemi diasporën, kemi të rikthyerit dhe pakicat kombëtare. Në lidhje me diasporën, ne do të krijojmë një artëzim të diasporës, ku ata ndodhen në botë. Gjithashtu, krijimi urave lidhse në përmjet shkëmbimeve kulturore dhe artistike midis tyre. Gjithashtu, i formimi rreth legjislacionit në fuqi. Një tjetër pikë e rëndësishme e kësaj zyre do të jetë identifikimi i nevojave dhe ofrimi mundësive për plotësimin e tyre për të rikthyerit dhe pakicat kombëtare. Një nga shtyllat e zyrës tonë është rikthyerit. Siç e dimë, ka një numër të madh të rikthyerish. Këta të gjithë të rikthyerit kanë nevojë për ndihmë. Mund të kenë humbur shtëpitë e tyre, mund të kenë humbur punën dhe deri tani deri në këtë moment ata vinin dhe nuk dinin ku të adresoheshin. Kjo zyrë do të bëj koordinimin midis të gjithë institucioneve, OIF-eve, ministrisë për zgjidhjen e këtyre problemeve. Do të krijohet një tryezë rrumbullake që do mblidhet për çdo problematik që ne asim dhe të adresohen nevojat e tyre deri në zgjidhjen e tyre të plotë. Gjithashtu, kjo zyrë, një nga pikat e tjera, ka dhe pakicat kombëtare. Kjo zyrë do të jetë në mbështetje të problematikave të tyre dhe referimit të mundësive për zgjidhjen e këtyre problemeve. Pas nënshkrimit të memorandumit të bashkëpunimit për bashkërendimin e punës për ngritjen e strukturës administrative për diasporën dhe migracionin në qeverisjen vendore, është miratuar tashmë edhe plani vendor i veprimit. Të gjithë interesuarit mund të marrin shërbimin e nevojshëm pranë kësaj zyre në ambientet e Bashkisë Korçë.